Petro Koçi, Berisha i tmerruar nga drejtësia, ka hallin e familjes së tij. Deputeti Parti Socialiste Petro Koçi ka komentuar dje situatën politike brënda Partisë Demokratike dhe turin e ish kryeministrit Sali Berisha. Sali Berisha në bazën demokratike pas përjashtimit të tij nga grupi parlamentar demokrat përmes një statusi në rrjetet sociale, deputeti socialist Koçi shprehet se rebelimi ish kryeministrit ndaj kryedemokratit Lulzim Basha është më shumë hipokrizi përsa kohë që informacionet, akuzat e fundit të artikuluara nga ish lideri demokrat në adresë të shefit të Selis Blu kanë qenë aty dhe nuk janë dëgjuar ndonjëherë. Si pas ti Berisha i ka shpalur luft Bashës sa po e pa që a i e vrau atë politikisht. Sali Berisha këto informacionet për financimet ruse i ka ditur prej kohësh, por ja pati fshehur publikut dhe Partisë Demokratike, sepse lullin e gjukon të besnik ndaj ti. Dhe ky ishte për të interesi kryesor, tani që Luli doli pa besë, Sali Berisha po zbulon të vërtetat ronditse. Shkruan ai. Megjithatë mëtej, në shënimin e tij deputeti Koçi shpreh bindjen se ish kryeministri Sali Berisha është i tmerruar nga drejtësia dhe sipas tij aksioni në bazën e Partisë Demokratike më shumë është mesazh për Shtetet e Bashkuara të Amerikës sesa për kryedemokratin Lulzim Basha. Sipas zotit Koçi, Berisha nuk ka hallin e Partisë Demokratike por të familjes së tij. Mesazhi që kërkon të jap është kërcënimi se po u prek nga drejtësia do të ketë kryengritje masive. Është mesazh më shumë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës sesa ndaj Lulzim Bashës. Kartë e djegur. Nënvisoi ditën e djeshme deputeti i Partisë Socialiste Petro Koçi.